Timonin kërkoi në fushat, atë kërkon edhe në portën e peshkimit në Durrës. Si duhet që nga majtas gjatës, nga gjatës shkoj bia saj edhe s'ke më një, majtas. Jalla shumë ver, jalla, ku mje tu i shkue, jalla shumë ver, jalla, ku mje tu i shkue, se rruga jote shoder, jalla ka marrue, rruga jote shoder, jalla ka marrue. El satélite Miranda, el satélite de la patria joven. Albania 1, separation confirmed. Link Tower 4, separation confirmed. Albania 2, separation confirmed. De la patria nueva, eso solo es posible en revolución. Satélite de observación remota. Independencia nacional, independencia científica. Që sot është dita ndërkombëtare e librit edhe kam zgjedhur një fragment nga një libër që do të më pëlqente të ndilleshit ta lexoni pastaj nga fillimi deri në fund duke u nisur nga ky fragment. Po kur të jesh mërzitur shumë në raftë libra me kërgo, atë i fshehur do t'jemo, lëndo një fjallat, do një shkro, mjafton që libra.